Kjo do thotë që edhe në Kishën e Laçit ka rënë energjia? Ka rënë pak, por jashtë atij gardit ka energji më të mirë. Unë zakonisht kur shkoj dal jashtë gardit nuk më lën. Okej. Se të Kisha e Laçit për shumë në shpeshherë kemi dëgjuar që njerëzit kanë gjetur shërim jo vetëm në aspekt emocional, por edhe fizik. Kjo është në tomor. Ndodh edhe prej mendimeve pozitive që dërgon. Pra nëse njerëzit sintonizohen në një mendim pozitiv, si për shembull unë të transmetoj ty dhe tjetër, të gjithë ne transmetojmë njëri tjetrin një mendim pozitiv që unë dua që ti të jesh mirë apo diçka dhe mund të bësh një rreth, mund të bësh një rreth energjetik ku njerëzit vijnë rreth njëri tjetrit dhe i duan të mirën njëri tjetrit. Atëherë krijohet një sintoni shumë e mirë dhe një harmoni e cila të sjell ty vibrime të larta dhe gjëra të mira që mund të ndodhin. Pra e krijon vetë një portal, si themi, shikon. Tani, po ti shikosh të më thënë kur këto blokohen, sa më shumë njerëz për shembull po e zem, po marrin pa i rëm qaf njerëz, po kalojnë njerëz negativ për shembull. Atëherë do transformohet gjendja. Po, do transformohet gjendja.